Pas gati 3 javësh në drejtim të Partizanit, Ilirdaja po vijon fazën përgatitore në Ohër. Trajneri për Top Channel tregoi situatën aktuale, foli për merkaton e bllokuar dhe fatin që shorti rezervoi Partizanit në kalendarin e sezonit të ri. Kemi një kontingjent prej 27 drejtarësh, pjesa më e madhe janë drejtarë të rinj që janë afruar nga ekipi i Partizanit, sepse dihet që me këtë dobim të merkatos që kemi deri në këtë moment, nuk kemi bërë mundur që të afrojmë asnjë drejtar për të plotësuar grupin, sepse nga grupi i vjetshëm ka shumë drejtar që janë larguar. Është e vështirë të përgatitesh një skuadër duke mos pasur të qartë na do hapet apo jo merkato? Në një kohë të shkurtër duhet të përgatitesh për dy plane, që do toja për dy projekte, sepse deri në këtë moment kemi punuar me projektin që merkato është bllokuar, por që efekti kohor është shumë i rëndësishëm sepse fillon kampionati, kështu që edhe lojtarët nëse hapet merkato që do vinë, nuk dihet se që gjendje fizike ka. Shorti i kampionatit u vao dy ndeshjet e para me Kastriotin dhe Kuksin do luajnë jashtë. Çfarë mendimi keni për shortin? Unë do të thoja që më e mira do ishte që dy ndeshjet e para të ishin brenda, sepse kemi një grup që sapo është riformatuar dhe nuk është plotësuar akoma për ato element që prekëm, por sigurisht që këto do të ktheheshin në fazat e tjera, do të ktheheshin dy ndeshje jashtë. Kështu që më mirë le të fillojmë me dy ndeshje vështira në transfer për të parë pastaj më mbrapa që të kemi më ndoshta lehtësi, se asnjëherë nuk do të thotë që ndeshjet në transfer dhe ndeshjet brenda nuk janë njësoj.